Ka dështuar sot tentativa 11 për konstituimin e kuvendit të Kosovës, me 111 deputet të pranishëm në kuvend, edhe kësaj radhe nuk u votua komisioni për votim të fshet, me që partitë opozitare nuk e pranuan zgjedhjen e kryeparlamentarit me anë të votimit të fshet. Kryesuesi i seancës për konstituimin e kuvendit, Avni Dehari, ndërpreu seancën konstituive, duke lajmëruar për seancën e radhës që u caktua të mbahet pas 48 orësh, me 7 maj, me fillim nga ora 10. 56 deputet kanë dhënë votën për, 1 kundër, abstenim nuk ka, s'kemi pasur sërish quorum dhe seanca ndërpritet më 7 maj, shihemi përsëri në orën 10. Ndërka që pari i lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti, pas ndërprerjes së seancës, i ka dërguar letër për koalicion Lumir Abdigjikut nga radhët e lidhjes demokratike të Kosovës. Në letër, kryeministri në detyrë i Republikës së Kosovës, Albin Kurti, është shprehur se janë të interesuar për koalicionin qeverisës me lidhjen demokratike të Kosovës, duke shtuar se koalicionet bëhen pikërisht ndërmjet atyre që kanë dallime, në rastin e partive në bindjet politike e në politikat qeverisëse, duke vendosur të drejtat dhe nevojat e shtetit e të qytetarëve si prioritet.